Në këtë edicion do të ndiqni. Agjencia e Shërbimeve të Navigacionit Ajror po vuan mungesën e kontrollorëve të trafikut ajror, pasi vetëm viteve të fundit 10 të tillë janë larguar nga Kosova për shkak të kushteve më të mira në vendet e tjera. Në afërsi të njërës nga urat mbi lumin Trakanet, shihet sasi e konsiderueshme e mbeturinave. Banorët thonë se po vështirësohet jetesa në këto kushte. Filmi metrazhi të gjatë Vera Andron Detin i regjisorës Kaltrina Krasniqi ka rëmbyer çmimin Golden Sun për filmin më të mirë në edicionin e 21 të Festivalit Evropian të Filmit CineDays. Mirëmbrëma, po fillojmë edicionin e lajmeve qendrore këtu në televizionin Syri. Agjencia e Shërbimeve të Navigacionit Ajror po vuan mungesën e kontrollorëve të trafikut ajror, pasi vetëm viteve të fundit 10 të tillë janë larguar nga Kosova për shkak të kushteve më të mira në vendet e tjera. Kjo po rrezikon seriozisht shërbimin 24 orësh që ofron aktualisht kjo agjenci. Në 6 mujorin e parë të këtij viti, numri i fluturimeve në Kosovë ka shënuar rritje për 60%. Vetëm gjatë muaj qershor të këtij viti, kanë qenë mbi 2000 operime, ku ky numër është mbi 43% më i lartë krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar. Mirëpo Agjencia e Shërbimeve të Navigacionit Ajror po vuan mungesën e kontrollorëve të trafikut ajror, pasi vetëm viteve të fundit 10 të tillë janë larguar nga Kosova për shkak të kushteve më të mira në vendet e tjera. Kjo po rrezikon seriozisht shërbimin 24 orësh që ofron aktualisht Agjencia e Shërbimeve të Navigacionit Ajror. Zëdhënësi kësaj agjencie Driton Ujkani deklaroi se numrat e fluturimeve për periudhën janar-qershor të këtij viti janë rekord i ri. Ndërsa për periudhën janar-qershor 2022 kemi një numër rreth 9815 operime, apo janë dikon rreth 63.5% më shumë operime se sa periudhën e njëjtë të qershorit të vitit 2021. Viteve të fundit kanë ikur 10 kontrollorë në vendet e tjera, në të cilat ju ofron kushte më të mira pune. Ujkani pranoi se rreziku i ikjes së punëtorëve është i lartë dhe sipas tij nëse vazhdon një trend i tillë, Agjencisë së Shërbimeve të Navigacionit Ajror i pamundsohet ofrimi shërbimit 24 orësh. Ku në këtë departament ne operojmë në numër jo të kënaqshëm të kontrollorëve të trafikut ajror, pak gati jemi në minimumet e tyre. Që nënkupton se ne punëtorët e kontrollorët e trafikut ajror në Agjencinë e Shërbimit të Navigacionit Ajror punojnë edhe shumë orë shtesë jashtë orarit, më thonë për shkak të mungesës së stafit të kontrollorëve të trafikut ajror. Ujkani tha se deri në licencimin e një kontrollori të trafikut ajror nevojitet përgatitje që zgjat një vit e gjysmë, ku kosto ja kushton rreth 300.000 euro për një kontrollor. Është një periudhë relativisht e gjatë që ka ndikuar edhe pandemia, për shkak të procedurave që duhet të ndiqen deri në kualifikimin përfundimtar për të qenë kontrollor trafikut ajror, ku nevojiten standard rreth një vit e gjys ose një kosto financiare për një kontrollor të trafikut ajror që të jetë i licencuar dhe i gatshëm për të ofruar shërbimin me një shumë dikon ofër 300.000 euro vetëm për një kontrollor të trafikut ajror. Ndryshe nga mungesa kontrollorëve të trafikut ajror, Agjencia e Shërbimeve të Navigacionit Ajror ka arritur të realizojë disa investime të rëndësishme në teknologji për të rritur sigurinë dhe cilësinë e shërbimeve të saj. Janë bërë mjaft investime në teknologji sa i përket cilësisë të ofrimit të shërbimeve të navigimit ajror. Kjo për faktin se në projekti për zgjatjen e PIS-s ka shumë nën projekte tjera që janë investime për Agjencinë e Shërbimeve të Navigacionit Ajror, ose fakti që aeroportin të ndërkombëtar i Prishtinës do të operojë në kat 3B, kjo që nënkupton në kushtet e dukshmërisë të olët në aeroportin të ndërkombëtar i Prishtinës, më nuk do të ketë probleme në procesin e aterimit. Ofrimi sigurt i shërbimeve të navigimit ajror për shfrytëzuesit të hapësirës ajrore të Republikës së Kosovës mbetet edhe mision parsor i Agjencisë së Shërbimeve të Navigacionit Ajror. Në afërsi të njërës nga urat mbi lumin Trakanec, shihet sasi e konsiderueshme e mbeturinave. Qytetarët që banojnë në atë zonë kërkojnë që të mos lejohet hedhja mbeturinave këtu, pasi që të njëjtat po vështirësojnë jetën e tyre.
Ndotja lumenjeve vazhdon të mbetet një ndër problemet më shqetësuese të vendit ton. Së fundmi, televizioni Syri ka ndaluar në lumin Trakaniç, i njohur nga populli si lumi Lukac. Gjendja në këtë pjesë nuk është as pak e mirë. Mbeturinat e shumta i kanë prishur imazhin lumit, ndërka që banorët që jetojnë aty afër shprehen të shqetësuar me këtë gjendje. O shumë gjendje e mjerueshme të shish lumet në këtë gjendje si janë. Mbeturinat duhet me pas vendin ku hudhen e jo në për lumej. Lumej duhet t'i pastrujmë sa ma shumë edhe t'i mbirëmbajmë. Jo veç komunja, po edhe ne qytetartë. Lumi së ku përshin edhe vetë katastrofë, marrë me pa dikosh, as kem komune, as kem san mi këto. Edhe gjinja me t'folë të bërtet, jene pat përgjashëm, e kopin e gjujnë, as lodhen, as inspekcion s'ka kur zho, ja, ma za ma kesë për neve, zdi që shdojmë e tushtë. Ta një tute do t'i lajmëroj rastet sot dohen. Mesazhi jem më konë gjenë kulturum, se më konë shtetet përëndimit, me ta dhonë kajtë janë ti një do sigarës zgudza me gjujtë, se i pagun 100 euro e ti më kur se gjujtë. Po këto i ha qështu o ka shkanë. Një mërgjimtari cili pushimet i kalon këtu, në shtëpin e ti afër këti lumi, thot që një ndodhje të tilë nuk e ka par as njëherë. Mendoj se normal du të më marë min njëherë me pastru këtë vanë, se në normal kajtë e paguin për login zdo muj, dhe ato parë nuk e di ku shkojnë ato, dhe normal ata duhet gjithë shysh me pastru, se na banojmë këto, normal banojmë edhe në gërbet, e kësi katastrofën shkojmë në mesikur si këtu në Kosovë. Edhe vetë pastraj atje, tim pastrimit jam dritarë këto, dhe vërtet është një katastrofë e ma, sidomos qytetarët i kanë krejtë edhe sa në nduar këtu, edhe ata normal sa gjujnë këtu në provë, sa domtojnë vetë, mas varti se mundën me bleni kontenera di shka edhe qesin në dyrë të aborit edhe ata vinë e marë. Lidhur me këtë çështje, ne kemi kontaktuar drejtorin e kompanisë regionale të mbeturinave Çabrati, Behar Ferizin, i cili tha se të hënën do të bëhet verifikimi kësaj zone për të vazhduar më pas me pastrimin e lumit. Çmimet e derivateve në Kosovë janë të ndryshme madje edhe nga dita në ditë. Kronika në vijim na një me çmimet e ditës së sotme në disa pika shitse të karburanteve që ne i vizituam. Në njoftimin e Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë për rregullimin e çmimeve të derivateve, gjatë ditës së sotme, thuhet se çmimi maksimal i lejuar për naftën është 1.75 euro për litër, për benzinën 1.66 euro për litër, ndërkaq për gazin 0.78 euro për litër. Qytetarët këto çmime po i konsiderojnë si të papërballueshme. Madje njëri nga ata çmimet i krahason me vendin ku jeton, Austrinë, por jo edhe të ardhurat e popullit. Çmimet e naftës janë shtrejta, shumë të mdoja, që shmujnë këtu mu balafaqiu me këtë çmim. Çmime, po tash, duke marrë parasysh rrogët me çmimin e naftë këtu, po thuj se të njejtë si me atje. Tash, kjo matematikë nuk është fort e madhe, se nuk e qetë. Kujtojmë që çmimet e lartë sikura të përcaktuara nga qeveria Kosovës, vlejnë për datën 16 korrik. Kafshët rrezikojnë njësoj sa njerëzit nga helmimet ushqimore, sidomos gjatë ditëve të verës. Në vazhdim do ndjekim disa këshilla nga veterinari për mënyrën e dur për të kujdesur për kafshët. Temperaturat e larta në stinën e verës me vështirësi i përballojnë kafshët, sidomos ato që nuk kanë përkujdesje dhe qëndrojnë në rrugë. Sipas veterinarit Arbnor Bunjaku, është shumë e rëndësishme që kafshëve t'u sigurojmë ujë të pijes në këto ditë të nxehta vere. Kujdesi ndaj kafshëve në temperaturat e larta si kryesor është të kemi ujë të mjaftueshëm, sidomos gjatë kohëve nëse është e nevojshme shëtitje në kohën e paradites dhe në mbrëmje. Ujin të mbajnë me vete. Kafshët rrezikojnë njësoj sa njerëzit nga helmimet ushqimore, sidomos gjatë ditëve të nxehta, tregon veterinari, duke këshilluar që të mos lihet mbetje ushqimesh në tasat e tyre, pasi me rritjen e temperaturave bakteret zhvillohen me shpejtësi maramense dhe rreziku për infeksione rritet. Ushqimit normal nuk duhet të qëndrojë një kohë të gjatë në tasat e ushqimit, duhet të ndrohet ose të harxhohet. Nëse han nuk është nevojshme mi që thonë të rrinë një kohë të gjatë, për shkak që në kohë të nxehtë bakteria zhvillohen më shpejt. Apeli është të sigurojnë kush ka mundësi ujë po që po, nëse është mundësi me ushqim.
Temperaturat e larta favorizojnë zhvillimin e parazitove, pleshtave apo rriqrave, që mund të shkaktojnë sëmundje të rrezikshme të kafshët, tha Mesirash Bunjaku. Një banor i fshatit Raq të komunës së Gjakovës për shumë dekada është marrë me punimin e fyejve. Ai thot se deri tani ka punuar diku 10.000 sosh dhe se do të vazhdoj të merret me këtë punë edhe më tutje. Fyejt janë instrumentet të cilat janë pjesë e kulturës sonë muzikore dhe nuk ju kalon koha asnjëherë e përdoren ende. Ndec, gjinin nga fshati Raq i punon fyejt e kavallat me pasion të madh dhe thot se që nga vezhlia merret me këtë zanat. Mes fylla pri thmi, mui më thonë 70 vjesë, ja kam njës tini mu babës, se me fylla kavala, bëllbylla, e kem tradit babë, babëgjysh, katragjysh. Plus, unë jam i mrami, për më dohët si do të përfëndën me fylla. Ndrec Gjini shprejt se punën e ti gjithmonë kishtë pasur dëshirë të trashigon të brez pas brezis, sepse kështu rruhet tradita dhe kultura jonë. Më mujt, njoj gjallja, dikuj pa morë prasysh, vlasnija, dikun këtë neja kështë në lanë. Mos me lanë mu shdu kë zanat, po sënë është ndërsu në kërkush. Besa ma fërt janë ndërsu për Italije, kanë dorë më punë zonë sa mu shdu. Për Italije, si kam pranu, pse kurse dojnë të mitë, pse më arda ta më morë zanat të, kjo e gjudi, e i kam thonë jo. Drejtgjini dhe i tash ka prodhuar rrëth 10.000 fyej, me këtë pun a i miret çdo dit dhe gjithë këto instrumente i prodhon në shtëpinë e tij. Filmi metrazhit të gjatë Vera Andron Detin i regjisorës Kaltrina Krasniqi ka rëmbyer çmimin Golden Sun për filmin më të mirë në edicionin e 21 të Festivalit Evropian të Filmit Cinedays, të mbajtur nga 7 deri me 14 korrik 2022 në Shkup të Maqedonisë së Veriut. Vera. Filmi metrazhit të gjatë Vera Andron Detin i regjisorës Kaltrina Krasniqi ka rëmbyer çmimin Golden Sun për filmin më të mirë në edicionin 21 të Festivalit Evropian të Filmit Cinedays, të mbajtur nga data 7 deri me 14 korrik 2022 në Shkup të Maqedonisë së Veriut. Gjatë ceremonisë së ndarjes së çmimit, juria ka përshkruar Vera Andron Detin si një film i cili fuqishëm portretizon qëndrueshmërinë e grave të rrethuara nga fryma patriarkale. Në një shoqëri patriarkale, themele të së cilës u ndërtuan mbi sakrificat e grave, të panumërta, të heshtura dhe të padukshme përgjatë historisë, është katriatike të dëshmosh humanizmin dhe qëndrueshmërinë e grave sot, të cilat por i marrin atë që gjithmonë nuk ka takuar. Me portretizimin e tij shumë shtresor të natyrës njerëzore, kinematografin dhe aktrimin mahnitës, i cili trajton kompleksitetin e gjinisë femërore përgjatë brezave, ky film zbulon një zë të ri të fuqishëm nga një regjisore cila shef forcën te figurat e qeta. Andaj çmimi Golden Sun për filmin më të mirë shkon për Vera Andron Detin nga Kaltrina Krasniqi, ka deklaruar kështu juria Cinedays. Filmi në fjalën është një portret intim, por edhe universal i një gruaje cila lufton një realitet të vrazhë të pabarazisë gjinore, thellë të rënjosura në shoqëri edhe në ditët të sotme. Vera Andron Detin ka shfaqur premierën në Festivalin e Filmit të Venedikt në shtator të vitit të kaluar, si dhe për çmimeve të tjera në festivalet të ndryshme, ka fituar edhe çmimin Grand Prix në festivalin ndërkombëtar të filmit në Tokyo. Taekwondo është sport që ndihmon shumë në aspektin shpirtëror dhe ato fizik. Në Gjakov, tash e 20 vite, është një shkollë e tillë e themeluar nga një person që është lindur në Korenë e Jugut e i cili këtë sport po a mëson sportistëve të Gjakovës. Që nga viti 2000 e praktikon taekwondo në Gjakov, por është rritur me këtë sport sa ka qenë në vendlindja në Korenë e Jugut. Seung Min Lee e ka parë sportin si mënyrën e duhur për të ndihmuar kosovarët pas luftës. Pra, isha në Tiranë gjatë luftës, edhe kemi takuar shumë kosovarët që kishin hadësi refugjat, edhe kemi ndihmuar ata, dhe pas luftës ne kemi kuptuar që kanë nevojë për ndihmë. Ndihmën tonë, edhe kemi vendosur me ardhur në vitin 1999, edhe kemi ardhur, kemi kërku, qysh me ndihmu, edhe
kam kuptu që mund të ndukë të rinë në përmjet sportit, për andaj kam filluar klubin të mësën pas luftës. Taekwondo është një sport që të ndimon shumë shpirtërisht, tregon Semi, andaj benefitet që ka kjo aktivitet janë të mëdha, sidomos për të rinjt. Gjendja e trupit ndikon edhe shpiritin. Prandaj, në vend të thonin ndonjë fjalë negative, më mirë me investu për vetveten, me ushtru, me mosu diçka, edhe me përgatitur të për të ardhme. Në fakt, taekwondo është shumë e përparuar në përvot, si biznes, si kultur. Taekwondo është art marciali veçantë, tregon etniku, që për kohë të gjatë është pjesë akademisë së Taekwondo Gjakova. Taekwondo ka të veçantë, domethënë është sport luftarak, art marcial prej Koreas Jugut. Ka të veçantë domethënë goditjet, fokusohet shumë goditje me kom, mbrojtjet me duar, gjithashtu edhe goditjet me duar, me grushta. Unë kam brezin e zi, cilin kam hynë testin prill, gjatë muajit prill, ku e kalova me sukses, edhe tash të jam grada një dan. Në këtë shkollë ushtrimet zhvillohen 3 herë në javë, kryesisht në mëngjes gjatë periudhës së verës. Ekosport antarët e akademisë shpesh e praktikojnë edhe në natyrë. Sipas Semit, Kosova në të ardhmen mund të ketë sukses në këtë sport olimpik. Në Shqipëri po vazhdon trendi largimit të profesionistëve drejt shteteve tjera, që ata i shohin si më profitabile. Kronika në Vijim, nanje me gjendje në pundhënësve dhe pumarësve në shtetin shqiptar. Sezoni turistik që tani ka filluar, por rikthehen vëmendjen të një problem gjithmonë më i dukshëm i ekonomisë shqiptare, mungesa punojësve. Disa vite më parë në parullën punë ka, por nuk ka profesionist. Qeveria Shqipërisë u përpost justifikonte problemin, duke gjetur si fajtor mungesën e dëshirës nga ana popullit për të punuar, që nga jo kohë dy zhvillime duket se kanë rrëzuar këtë fabul. E para, rritja ekonomike nuk reflektohet në rritje pagash. Teoria ekonomike është mjaft e qartë, kur nuk arrin të blesh një produkt duhet të ofrosh më shumë. Kështu edhe kompanisë shqiptare duhet të përpiqeshin të rrisnin pagat gjatë kohës që ankoheshin për mungesë stafi. Dilema ishte nëse kompanitë mund të justifikonin rritjen e pagës në bazë të ardhurave. E zhvillimi i dytë që rrëzoi fabulën ishte emigrimi masiv i po të njëjtës periudhë. Megjithëse të dhënat zyrtare janë shpesh të paqarta, mendohet se rreth 400.000 qytetarë shqiptar janë larguar nga vendi gjatë kësaj periudhe në kërkim të punësimit të përhershëm apo të përkohshëm. E gjithë kjo tregon të se shqiptarët ishin të gatshëm të punonin qoftë edhe larg familjeve të tyre, por në këmbim të një pagë të duhur, apo në kërkim të një karriere të qëndrueshme. Tregues jo zyrtar tregonin për një eksod fillestar të profesionistëve të rinj, kryesisht në grup moshën 30 dhe 40 vjeç, të tërhequr nga sektorët dinamik si programimi, mjekësia, financa, ata përbënin një pjesë të konsiderueshme të emigrantëve në vitet 2014-2019. Ndërtim, fasioneri, hoteleri e turizëm po vuajnë ndjeshëm mungesa krahut të punës, teksa punojësit potencial të sektorit po shuajnë gjithë një më shumë drejt emigracionit. Është e qartë tashmë se ky është një problem madhor dhe për ekonominë dhe shoqërinë shqiptare, ajo që ka nuk është ende e qartë është rrugdalja nga ky problem. Bizneset shqiptare po përpiqen ta tejkalojnë duke importuar krahme të lirë pune nga vendet më të varfëra se Shqipëria, shpesh nga Azia Jugore dhe Juglindore, por kjo duke të jetë një lëvizje afatshkurtër dhe paqëndrueshme. Nëse punëtorët shqiptar synojnë tregjet e pasura të kontinentit, pse vallë nuk duhet të bëjnë të njëjtën gjë dhe punojësit që po synojnë të afrojnë bizneset shqiptare? Hendeku i zhvillimit ekonomik mes Shqipërisë dhe vendeve më të zhvilluara të kontinentit bën që vendi ynë të jetë në rastin më të mirë, thjesht një ndalesë fat shkurtër për ata punojës që synojnë po ashtu si shqiptarët Evropën perëndimore. Ruajtja dhe rritja e kapitalit njerëzor në Shqipëri duket se lidhet me probleme sistematike që prekin ekonominë dhe politikën shqiptare. Për aq kohë sa Shqipëria nuk do të gjejë një zgjidhje për këto probleme, gjasat janë që migracioni i kapitalit njerëzor do të vazhdojë me ritmin e sotëm. Prej javësh një pjesë e Europës po përballet me temperatura rekord. Zjarret kanë shkaktuar qindra viktima dhe kanë djegur më shumë se 7.000 hektar tokë. Shtetet më të prekura janë Franca, Spanja dhe Portugalia, ndërkohë që rrezikohen edhe vende si Italia, Algjeria dhe Maroku, raporton BBC.
prej javësh një pjesë e Evropës po përballet me temperatura rekord. Zjarret kanë shkaktuar qindra viktima dhe kanë djegur më shumë se 7000 hektar tokë. Shtetet më të prekura janë Franca, Spanja dhe Portugalia, ndërkohë që rrezikohen edhe vende të tjera si Italia, Algjeria, Maroku, raporton kështu BBC. Deri më tani janë regjistruar 281 viktima si pasojë tymit dhe flakëve në Francë, Portugali dhe Spanjë, ndërkohë që flakët prej javësh kanë përfshirë një pjesë të Evropës. Në Francë, zjarret masive janë lokalizuar në rajonin jugperëndimor, ku është bërë i nevojshëm evakuimi më shumë se 11000 personave. Ndërkohë në Spanjë, disa qytete në perëndim janë evakuar dhe zjarfisit zhvilluan ndërhyrjen e vatrat e zjarrit në qytetin Monsagro. Kurse në Portugali më shumë se 30 zjarre ishin aktive të premton në mëngjes, kryesisht në rajonin qendror të Leiria, i cili është prekur nga kjo situatë prej një jave. Autoritetet dhe shërbimet emergjencave janë dhënë në lëvizje për të evakuar të rrezikuarit, ndërsa sipas specialistëve dhe mjekëve, vdekjet kryesisht ishin nga të moshuarit, fëmijët apo personat që vuajnë nga sëmundjet kronike. Italia dhe Kroacia raportuan për prani zjarrësh në disa zona, ndërkohë që të rrezikuara mbeten Greqia qendrore dhe Maroku. Shkaku i zjarreve vlerësohet si zhvalla të nxehtit për shkak të ndryshimeve klimatike. Kurse ambientalistët thonë se bota është ngrohur me rreth 1.1 Celsius që nga fillimi i epokës industriale dhe temperatura do të vazhdojnë të rriten ose qeverit në mbar botën, nuk bëjnë shkurtime të mëdha të emetimeve. Në vazhdim të ndjekim grafiken e parashikimit të motit për ditët në vijim. 17 deri në 34 gradë Celsius ka variuar temperatura gjatë ditës së sotme. Ndërsa për nesër parashihet mot me dielle ku pas kohë me re dhe temperaturë deri në 31 gradë. Të hënën, të martën dhe të mërkurën parashihet mot me dielle e temperatura do të variojë nga 13 deri në 33 gradë Celsius. Kurse të enjtën parashihet mot me dielle, temperatura do arrijë deri në 35 gradë Celsius. 19 deri në 36 gradë do të variojë temperatura gjatë së premtës, duke shënuar kështu dhe ditën më të ngrohtë të javës. Para se të ndajemi të ndjekim edhe njëherë disa nga informacionet kryesore që kishim në këtë edicion. Agjencia e Shërbimeve të Navigacionit Ajror po vuan mungesën e kontrollorëve të trafikut ajror, pasi vetëm viteve të fundit 10 të tillë janë larguar nga Kosova për shkak të kushteve më të mira në vendet e tjera. Në afërsi të njërës nga urat mbi lumin Trakanit, shihet sasi e konsiderueshme mbeturinave. Banorët thonë se po vështirësohet jetesa në këto kushte. Filmi metrazhi të gjatë Vera Andron Detin i regjisorës Kaltrina Krasniqi ka rëmbyer çmimin Golden Sun për filmin më të mirë në edicionin e 21 të Festivalit Evropian të Filmit CineDays. Kjo ishte gjitha që kishim përgatitur për këtë edicion qendror të lajmeve. Ndërkohë ju vazhdoni të qëndroni me televizionin Syri dhe rrjetet tona sociale. Miropafshim.